Me thirrjen si në 97-ën, duan pare tona. Naftotarët e Ballshit kanë tentuar të hynë me forcë në dyert e rafinerisë së përpunimit të naftës. Këtë të njëjtë, ishte njoftuar se do të nënshkrueshin kontratat e reja të punës mes naftotarëve dhe kompanisë private që menaxhon rafinerinë Tosk Energy. Siç e shpjegon kreu sindikatës Sokol Dautaj, situata ka agravuar për disa momente për shkak të mosbesimit që naftotarët kishin kundrejt kompanisë. Ata kanë tentuar të hynë me forcë në portën e rafinerisë, duke përplasur me policinë e shtetit dhe atë private. Pas disa minutash, naftëtarët janë njoftuar se do të nisë firmosja kontratave të punës. Në këtë momente që flasim është ka filluar procesi firmosjes së kontratave individuale me punojësit. Ka shirë një shpërbimi që do t'jepet nga në pronaj që do të operojnë në rafinerin tonë. Përfundimisht, bëtë fjalë që në datën 7 të ketë përfunduar procesi firmosjes së kontratave dhe pagesa e punojësit. Dautaj thotë se janë rreth 720 naftëtarë që kanë mbetur pa punë prej 10 muajsh. Për post kontratës së punës, ata kanë kërkuar edhe pagat e prapambetura, por kjo është një çështje ende e pasgjithur, pasi Tosk Energy nuk e ka detyrimin për të gjithë pagat e prapambetura. Jo të gjithë lekët e prapambetura pranohen nga ana pronare. Dhe njëherë të jemi qartë tek kjo pikë. Mbas shumë negociatash, duke ditur që ata insistojnë tek gjyqi i zhvilluar me kompanitë e mëparshme, sepse gjyqi bëhet fjalë për vitin 2015-2016, gjyqi jonë është i fituar, është i papelushëm dhe ka kaluar drejt përmbarimit. Ne do drejtohemi deri në Strasburg, nuk ka kthim mbrapa për lekët tona, sepse bëhet fjalë për një periudhë të gjatë kohore. Pritet që deri në 7 shtator të firmosin të gjithë kontratat dhe të rinisë puna në rafineri. Sa i përket pagave të prapambetura, sindikalistët shpresojnë të i marrin përmes përmbarimit, pasi pretendojnë se kanë fituar gjyqin.